qeveria garantoi sot donatorët se po zbaton një program efikas për të siguruar rritjen ekonomike të vendit. Sot u prezantuan vendimet e marra të sistemit të planit të integruar për periudhën 2006-2008. Ato do të mundësojnë planifikimin e duhur financiar për projektet e ekzekutivit. Ulja e barrierave administrative, lufta ndaj korrupsionit dhe monopoleve janë disa nga pikat kryesore. Një reformë tjetër do të ndërmerret në sistemin fiskal që ka për qëllim uljen e evazionit dhe formalizimin e ekonomisë. Lehtësimi i shkallëve tatimore relativisht të larta është një nxitje për zgjerimin e bazës tatimore dhe një thirrje për biznesin për të mos rrezikuar për t'u shmangur detyrimit tatimor. Gjithashtu, një sistem modern fiskal duhet jeti harmonizuar, gjë që nënkupton një zhvillim dhe performancë për të gjitha llojet e taksave. Donatorve ju tha se do të reformohet edhe sistemi gjyqësor, ku dosjet e gjyqtarve do të jenë në një sistem informatik, i cili mundëson transparencën. Do të vendosen mekanizmat standarde të dosjes gjyqësore, si mjeti domosdoshëm në të gjitha fazat e hetimit dhe gjykimit, dhe do të synohet mbështetja me bazën e duhur ligjore për matjen e vlerësimin e performancës e gjyqtarve e zyrtarve të tjerë të sistemi drejtësisë. Informacioni edhe nësot do t'i shërbejë donatorve për të vendosur mbi financimet në projekte strategjike.